Shtëpia muzeu është mbajtur Kongresi i Lushnjës se shpejti do t'i nënshtrohet rikonstruksionit duke i kthyer kësaj godine rëndësinë dhe kujdesin që meriton. Kështu është shprehur zëvendës ministri i Kulturës Zef Çuni në kuadër të aktivitetit organizuar në Lushnjë me rastin 94 vjetorit të mbajtjes së këtij kongresi, ku të pranishëm kanë qenë deputetët e zonës si dhe ministra e Kulturës Eglantina Gjermeni. Kemi marrë një angazhim që monumentin në përkujtim të kësaj vepre ta vendosim këto ditë shumë shpejt. Dhe njëkohësisht kemi hartuar projektin e restaurimit të ndërtesës muze dhe besoj që në 95 vjetorin ajo të jetë një objekt që martin vlerat e saj. Sot është ditë e shënuar se është 94 vjetori i Kongresit të Lushnjës. Është vërtet ditë e shënuar në gurë themelin e shtetit shqiptar. Për vendimet e rëndësishme që mori në fushën e shëndetësisë, arsimit, për kongresin që pasoi më pas, kongresin e arsimit që sërish ndodhi në Lushnjë. Edhe pse kjo është ditë jubile jo vetëm për qytetarët e Lushnjës, por të gjithë shqiptarëve, ceremonia organizuar ishte tepër modeste dhe festimet nuk ishin në nivelin e duhur. Por përfaqësuese pushtetit vendor, jashtëkamera e shprehur se ato do të jenë shumë më ndryshe vitin e ardhshëm, i cili përkon edhe me 95 vjetorin e këtij kongresi.